Ledzimi i shkrimi të shenjtë. Letra e parë apostull Pavlit drejtuar Thesalonikasve, kreu 2. Sepse vet ju e dini vëllezër, se hyrja jon tek ju nuk u bë më kot, por si vuaj të më përpara dhe u sham si që dini në Filip, morëm guxim në Perëndin ton të flasim ndër ju ungjillin e Perëndis me shumë përpjekje, sepse mësimi ju nuk qe prej gënjeshtre, as prej ndyrësie, as me mashtrim, por si që provuam prej Perëndis të na besoj ungjillin, kështu flasim, jo si t'u pëlqejmë njerëzve, po Perëndis që provon zemrat tona. Sepse as fjalë me lajka nuk përdorëm ndonjëherë siç e dini, as shkak lakmie. Perëndia është dëshmitar. As nuk kërkuam lavdi prej njerëzish, as prej jush, as prej të tjerësh, ndonse mund t'ju beheshim juve barë si apostuj të Krishtit që jemi. Por qem të butë ndërmjet jush, si mëndesha që ngroh në gjibi të saj. Kështu duke pasur dashurit të nxeht për ju, na ka enda t'ju japim juve jo vetë mungjilin e Perëndis, po edhe shpirtra tan, sepse qetë të dashur për ne. Sepse mbani mend vëlezër lodhjen dhe mundimin ton, sepse duke punuar ditë e natë që të mos i behemi barë ndo njerit për jush, predikua mungjilin e Perëndis të kju. Ju jeni dëshmitar dhe Perëndia, se me shenjtëri e me drejtësi e patëmet, kemi qenë të kju që besoni. Si që dini, se gjithë se cilin për jush e nxitnim dhe ngushëllonim, si një atë bitë e ti dhe rept ju porositnim, që të ecni dhe njësisht tek Perëndia, që ju thiri në mbretërin e në lavdin e ti. Prandaj edhe ne falenderojmë Perëndin pa pushim, se kur morët fjalën e Perëndis që dëgjuat prej nesh, e pritët atë jo si fjalë njerëzish, po si që është me të vërtet fjalë Perëndie, fjalë e cila veprohet ndër ju që besoni. Sepse ju vëlezër bët si që bën kishat e Perëndis që janë ju denë i Isu Krishtin. Se dhe ju pësuat po ato prej bashkëkombasve tuaj, si kurse dhe ata prej judejve, të cilët edhe Zotin Isu e vran, si dhe profetet e tyre, edhe ne na ndoqën, edhe Perëndis si pëlqejnë, edhe gjithë njerëzve u janë kundër, të cilët na ndalojnë të flasim kombeve që të shpëtojnë, për të përmbushur për herë mëkatet e tyre, por arriti mbi ata zemërimi përfundimtar. Por ne vëlezër të mbetur pa ju për pak kohë truprisht, jo me zemër më tepër u përpoqëm me shumë mall të shohim fytyrën tuaj. Prandaj deshëm të vijmë tek ju më fort un Pavli edhe një herë edhe dy herë, po na ndaloi Satanaj. Sepse cila është shpresa jon apo gëzimi apo kurora e mburja? Apo nuk jeni edhe ju përpara Zotit ton Isu Krisht në ardhjen e tij? Sepse ju jeni lavdia jon dhe gëzimi. Në rubrikën Leximi i shkrimit të shenjtë ndoqet letra e parë apostull Pavlit drejtuar Thesalonikasve, kreu 2.